I thirrur në prokurorinë e Tiranës për të dëshmuar për kallëzimin penal ndaj Ardian Dvoranit për shpërdorim detyre dhe përvetësim të kompetencave. Presidenti i Republikës Ilir Meta tha se kjo është një çështje madhore që do të tregojë funksionimin e reformës në drejtësi. Kemi dhënë sqarime të mëtejshme dhe plotësuese. Ne nuk bëjmë presione. Prokuroria ka pasur edhe çështje të tjera për fat të keq, të cilat kanë qenë të lidhura me tërmetin e 26 nëndorit, por kjo është i çështje të cilës askush nuk mund t'i shmanget. Unë shpresoj që prokuroria të mos jetë nën presion politike. I pyetur për nismën e mazhorancës, të cilën nëpërmjet ndryshimeve ligjore synon të shmang betimin tek presidenti me qëllim zhbllokimin e institucioneve, kreu i shtetit tha se nuk merret me provokime. Presidenti nuk provokohet nga cicmitë të tilla, nga kushdo që orkestron ato, i fton të gjithë të merren me përballimin e pasojave të tërmetit në mënyrë më të përgjeshme. Kush gjen kohë në këto momente për të provokuar presidentin dhe popullin e Shqipërisë? Presidenti e di shumë jo detyrën e tij, po është i ndërgjeshëm edhe për misionin e tij. Siç edhe premtoi para gazetarëve, presidenti i Republikës publikoi në faqen e institucionit videon për të cilën pretendon se provon përpjekjet e Ardian Dvoranit për të kapur gjykatën kushtetuese. Vetëm Dvorani mund të degradonte integritetin e këtij procesi etik. Presidenti Ilir Meta kallëzoi penalisht në prokurori Ardian Dvoranin në lidhje me procesin e përzgjedhjes së kandidaturave për gjykatën kushtetuese.